Përshëndetje të dashur nxënës, un jam mësuesja Hyrie Dakaj dhe së bashku sot në lëndën e matematikës do të zhvillojmë njësinë mësimore Syprina sipërfaqes katrore dhe drejtkëndshe. Konkretisht kemi ushtrime dhe do punojmë në fletore pune faqe 77. Juftoj të keni librat para vete dhe të fillojmë të punojmë. Në detyrën e parë është dhënë kjo figurë me këtë kërkesë. Të njësojmë syprinën e sipërfaqes së drejtkëndshit. Fillimisht do ta shikojmë figurën dhe çfarë kërkon këto. Thot një rresht sa katror ose sa centimetra ka. Nëse një katror është i barabart me 1 cm, atëherë fillojmë 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Atëherë shofim se një rresht pas ka 7 cm. Po në rast që logarisim tani që kjo figuri ka 4 reshta, 1, 2, 3, 4 reshta, atëherë si mund ta bëjmë logaritjen? Do të logarisim 4 reshta që i kanë nga 7 katror. Pra, 7 here 4 reshta. 7 here 4 bëjnë 28. Centimetër here centimetër bëjnë centimetra katror. Pra, doli syprina, të cilën e kemi vendosur edhe këtu, doli e barabart me 28 centimetra katror. Syprinën pra e gjetëm duke e logaritur gjatësin dhe gjerësin. Të njësojmë syprinën e sipërfaqes së katrorit. Thot kërkesa detyrës së dytë. Katrori, dim se i ka brinjët e barabarta, në këtë rast është e barabart me 6 decimetra, më falni, gjatësia, kurse gjerësia gjithashtu është e barabart me 6 decimetra. Si e gjejmë syprinën? E thamë edhe më herët duke llogaritur apo duke shumëzuar gjatësinë me gjerësinë, ja. E kemi paraqitur edhe këtu që syprinën mund ta gjejmë duke e shumëzuar gjatësinë me gjerësinë. Këtë rast, gjatësinë sa e kemi? E kemi 6 decimetra. Gjithashtu e kemi edhe gjerësinë, sepse kemi të bëjmë me katror. Shofim 6 shumëzim 6 bëjnë 36. Decimetër shumëzim decimetër bëjnë decimetër katror. Pra syprina çdo herë kur të llogaritet në fund njësisë duhet t'ia vëmë katrorin. Tek detyra e tretë, kemi këtë kërkesë. Njësoni perimetrin dhe syprinën e sipërfaqes së figurave të dhëna. Fillimisht do punojmë me figurën e parë, të cilën e keni edhe ju tek libri të paraqitur komplet, siç është paraqitur këtu në ekran. Perimetrin e drejtkëndshit e gjejmë me formulën 2 herë a plus b. Ky dyshi tregon se brinjët e drejtkëndshit janë 2 nga 2 të barabarta. 2 herë a-ja është e barabart, pra gjatësia, çdo herë a-ja është gjatësia, e barabart me 47 metra, ja 47 metra plus b-ja ose gjerësia është e barabart me 20 metra. Pra e shkruajmë 20 metra. Vazhdojmë dyshin e përshkruajmë dhe kryejmë veprimin brenda kllapave. 47 metra plus 20 metra barazi me 67 metra. Pastaj bëjmë shumëzimin e këtyre dy numrave. 2 shumëzim 67 baraz me 134 metra. Pra perimetri apo rrethoja e këtij drejtkëndshi qenka e barabart me 134 metra. Gjithashtu do gjejmë edhe syprinën e kësaj figure. Besoj që e mbaj mend që syprinën e gjejmë duke i shumëzuar gjatësinë me gjerësinë. Këtë rast do ta shumëzojmë 47 metra shumëzim 20 metra. Shumëzojmë numrat, 27 shumëzim 20, 920, meter shumëzim meter, meter katror. Gjajshëm do veprojmë edhe tek figura e dytë, kemi një katror, ku e dim se katrori ka brinjët e barabarta, pra ndaj e shkruajmë 4-shin, sepse edhe vetë katrori ka 4 brinjë, 1, 2, 3, 4, 4 shumëzim a. 4 shumëzim a-ja, kush është gjatësia, pra 36, 4 shumëzim 36 metra. Vazhdojmë
4 herë 36 bëjnë 124 metra, pra perimetri i kësaj figure apo i këtij katrori qenë ka 124 metra. Tani do gjejmë syprinën e tij. Ngjajshëm si tek drejt këndshi edhe tek katrori, syprinën e gjejmë duke shumëzuar gjatësinë me gjerësinë. Konkretisht 36 metra shumëzim 36 metra. 36 shumëzim 36 bëjnë 1296, meter shumëzim meter, meter katror. Nxënës të dashur, tani besoj se jeni në gjendje të punoni në mënyrë të pavarur detyrat e mbetura në këtë flet tek libri fletore pune. Po e lexoj edhe një herë detyrën e shtëpisë, plotëson në fletore pune, faqe 77. Gjithashtu, mat një dhomë të shtëpisë tënde dhe njëso në fletore syprinën e sipërfaqes dhe perimetrin e saj. Detyrat e punuara i dërgoni tek mësuesi apo mësuesja e klasës. Miru pafshim! We'll be right back.